bukur, jemi duke shkuar drejt Santorinit, flëtërimi i dytë për këtë sezon dhe padyshim që ju më kemi vendosur që t'ju çojmë në një destinacion të cilin do ta ruani në listë. Në mos shkofshi tani sepse është dhe shtator dhe ende s'ka mbaruar vapa e madhe. Të paktën do shkoni në verën që vjen. Absolutisht. Por nga ana tjetër të dimë edhe se si është jeta në këtë qytet dhe si kundër edhe themi zakonisht, kush më mirë se sa njerëzit që jetojnë për ditë aty mund ta flasë. Ne kemi një djalë që quhet Marcel, i cili është nga Burreli dhe ka shkuar në Santorin përpara 8 viteve. I martuar tashmë. Okay. Me fëmijë është sistemuar, i biri botës e ka vonë jetën vitë. Se ne shqiptarët po si ditëm të gjitha këto detaje. Do të me këtë është. Se të pyet njëri ju, si është ça bën këtë anë, martuar me fëmijë. Me fëmijë, po, okay. E rregull. Jemi në rregull. Është rregulluar tjali. Dhe jemi koleg sepse unë në rinin tim e kam punuar dikur hidraulik. Oh. Asa bukur. Dhe Marceli është një hidraulik që jeton në Santorini. Marcel, përshëndetje, mirëmëngjes Marcel. Përshëndetje. Mirë qesë dhe si të kemi. Djeli andë në Santorini të ngronë ndryshe se da këtë në Shqipëri, besoj, apo jo? Cilësime e mirë? Djeli është shumë i fortë, shumë mirë. Turizmi akoma është, kemi shumë turizm. Aha. Ore Marcel, juve turizmi turizmi ju vazhdon deri në tetor, apo jo? Sezonit e keni gjata të plajit, apo jo? Po, tu mban kohë shumë mirë deri me datë 15 tetor, mban gjithmonë kohë mirë. Aha. Po tash me ka shumë njerëz, sezoni është sigur para 3 vjetësh. Po nuk e di se çfarë do bëhet më vonë në punën e kësaj të Covid, jetë si vjet, ka ndryshuar pak gjërat. Po gjithsesi jemi shumë të kënaqur. Por të paktën e ka pasur ato fluksin e turizmit që po thua si përpara 3 vjetësh, ndoshta edhe njerëzit i kanë marrë malli që të bëjmë plazhe, turizëm ashtu siç duhet dhe sigurisht kanë zgjedhur destinacionet. Sezoni është perfekt, nuk ka rat turizmi fare. Vetëm patëm një ulje shumë të madhe 50-60% poshtë, po si vjet po vete shumë mirë. Po vjet ka qenë mbyllur disi, po prap ka pas turist, domethënë kanarë, nuk është se ka qenë komplet nuk lejoi. Jo, ka shumë turizëm. Thjesht ca shtete janë të mbyllura, për shembull si puna e Kinës. Indin, këto shtete nuk kanë ardhur në Santorini. Ja, nuk janë pranuar, nuk e di si. Po, domethënë edhe nga Kina dhe nga India vinë njerëzit në Santorini? Po, vite të tjera Kina e marr Santorinin e marr dhe Dimrit, vinë shumë turista nga Kina. Aha. E marrin hapur sezonin. Se Marcel vine edhe në dimër turista. Po. Wow. Fantastike. Marcel, u bë tashmë 8 vjet që jeton në Santorini. Ke qenë më përpara në vend tjetër në Greqi apo ka qenë vendi i parë që ke shkuar? Kam 22 vjet në Greqi, kam marrë vitin 2000 me prindërit e mi, familje, me gjithë kam motër. Të gjithë emigrantët. Shumë vështirë. Kam nejtur me një fshat afër Lamias, që dia e keni idenë. Po. Gjuar e kemi. Po. Po, aty kam jetuar, aty u shkollova, aty fillova punën. Po çfarë profesion hidraulik? Çfarë të tërhoqi në Santorini? Të them drejtën, në vitin 2010-2011 që ra kriza në Greqi. Isha gati të migroja jashtë shtetit, kështu më kapi një ankth, kështu punë punës, se jam sutri pa punë. Edhe isha gati të isha jashtë shtetit. Atëherë, një ditë para kishte ardhur motra ime këtu me dhëndrin, më thanë, ato më tërhoqe me pak fjalë, më thanë, hajde shive, mos pëlqeu punë këtu. Erdha, pëlqeu shumë, dashurova me këtë ishull. Po pse, Marcela, është ndryshe jeta në Santorini krahasuar me vendet e tjera të Greqisë? Po, si është shumë, ndryshe? Si është ndryshe? Punën e kemi, plazhin e bëjmë, çdo shoqëri ka shumë qiptarë këtu. Ti është sigurisht jenë në vendin tëndë. Marcel, kemi dëgjuar të ashtë... Kemi shumë demokraci, jemi shumë të lirë, shumë mund të shumë gjëra. Perfekte. Kemi dëgjuar që nuk bën shumë ftohtë asë në dimër. Jo, është të vërtet. Pra edhe dimëri është i butë, i ke të gjitha... Lagështi i ka, vetëm lagështi dhe erë. Lagështi dhe erë ka shumë, si gjithë i ishujt, po pëtoft jo. Normalisht në mes të detit, normalisht. Po normale. Kemi dëgjuar që ka edhe shumë shqiptar. Shumë. Ju si keni marrë dhënjet me të bëni apo? Shqiptar janë shumë këtu, po, shumë. Nuk ka biznes në Santorin. Që mos ketë të paktën 2 shqiptar brenda. Fantastike. Po prandaj ju ecin punët në Santorin, se janë shqiptarët aty ndoshta.
Prandaj ndjeni dash. Prandaj ecin punët them në Santorini se janë shqiptarët aty. Normal, ne jemi të shëjmi raca më punëtore që ekziston. Ashtu edhe grekët këtë mendim kanë për ne? Brenda e ti, po nuk e të regojnë, se s'kan qëtë. Po qefin nuk na e bëj. Ne punojmë këtu në Caldera, nuk e di e keni ide, në Caldera është a shumë t'alë, o shumë e vështirë. Vetëm të shikoni, të shkaj të shqiptarë, se qarë heqin e qarë petë. E besojmë, dhe tjetë e vështirë si jetes. Me gjitha të fakti që ka shumë shqiptarë. Po e një të knaqër, për diri sa ka shqiptarë që jetojnë aty dhe kanë themeluar jetën dhe janë të luntër dhe janë të knaqër, atër e adalin. Janë mësuar me vështirësin dhe kanë te kalua vështirësin. Marcelu, bëko pa ardhur në Shqipëri? Unë këtë thamë dedëm kam 3 vjetë, se kam morë pashaport greke dhe isha ushtarë dhe nuk arrita të pi para 3 vjetës. Aha, ke marë pashaport dhe mirë bëjnë. Kurdo? Ke marë pashaportin dhe shkje regull, vjene ikën kur të duash. Po jo, se fisha dhe kisha dhe kartat shqip me letë pashaport shqiptarë, dhe sa e rdoja, po. Edhe kam 3 vjetë fiks ka marë, ta shqip do vi pa tjetër si vjetës, po të gjallë mos. Se jam shumë lidhur me qytetin tim, me mallin shumë për Borrelin, për Shqipërinë. Padyshim, padyshim. Marcel, do të pyesim edhe në lidhje me vendin, me Santorini si një destinacion turistik, që është padyshim një nga vendet më të bukura për të vizituar nga turistët në të gjithë botën, këtë e thonë të gjithë, nuk kemi nevojë. Por ti si Marcel që jeton çdo ditë në Santorini, nëse ne si staf do vinim aty ta vizitonim Santorinin, ti çfarë do na sugjeroje që të mos lëm pa e parë kur të vim aty? Gjëra e parë që gjithë bota vjen në Santorini është shikojnë perëndimin e diellit në ia. Mhm. Është diçka e paparë, shumë e bukur. Mhm. Pastaj atë bën më ty për shtypje perëndimit tani Marcel, mas kaq viteve që. Unë punoj me një vend që kam këtu në Caldera, e kam pamë shumë ditë për ditë, nuk më duket diçka. Aha. Të njëjta për ditë. Aha. Ka dhe plazhe shumë të bukura, Perisa, Perivolos, njerëzit mund të shkojnë. Mund të bëni edhe një ekskursion si shkojnë të shikojnë vulkanin. Ekziston një fabrikë si bëhet Vera, është fabrikë shumë e mirë, shumë e bukur. Edhe aty mund të shkojnë. I në Robili është një fshatë shumë bëllë, ka pamjet pa para. Ore, Marcel, të pyesim të shi... Të pyesim të shi edhe si burat. Kur shkon në Santorini, është shtrejnë tjetesa? është... është shtrejnë tjetesa, për shtrejnë të përshpushime? Ato ditë, përshpushime. Se ka diferent? Për shumë të marrë është një varkë me qera, si grupa, po këtë dihëm. Sa kushton një varkë, për shumë? Se janë gjëra që shqiptarët besojnë kurios i ditë. Varkë me qera, nuk kam gjuna e herë të japim varkë me qera, po ja, i bëjnë me ekskursione, bëjnë me shifte, një ekskursion, po unë jam i kësaj punës, edhe bëjnë një ekskursion 4 orash, 6 orash, 8 orash, aty brenda ketë ushqimin, ke cena gonë që të fletë, të rëgonë për historinë, për gjera qëpshu. E fillon në qift, fillon nga 180 e sipër. Okej. 180 për 2 persona. Po. Me një orar goxha të gjë, se për themi 4 persona, gjeta ushqimin, janë goxha, gjeta ushqimin është paketë, pastaj po vjen ushqimi. Para çfarë kërkon njeriu ose pasë 4 orash i bie rreth rrotull Santorinit, po ka ca programe tjera të shkën dhe janë ca ishull afër. Dhe pastaj ka besoi dhoma dhe akomodim për të gjitha nivelet, të gjitha stresat apo jo. Ka edhe books, po ka edhe për ata që janë me buxhet të reduktuar. Ku jemi ne në Caldera janë një qikë të shteta. Aha. Sa mund të shkoj një dhomë mesatare aty? Po është dhe vartë si mas muajit. Gjofse është jemi në fillim sezonit, prill ose maj, mund të gjesh një për një qikë, një junior suite, mund të gjem ke nga 120 deri 180. Pastaj, ku fillohë full sezoni, grijesh. Sezonin për dy. Arrej deri 400. Wow.
Wow. Super fare. Na prenoto atë ekskursionin me varkë ne. Kur të vim. Po shitara më të mirën. Absolutisht. Po çemi po vim. Marcel, në për ne ishte shumë kënaqësi që të kishim të ftuar sot në emision. Të urojmë shumë sukses në punë dhe gjithçka që je duke bërë, vetëm të bërë të gjithë shqiptarëve që na ndjekin. Faleminderit që ishe me ne Marcel. Ne sukses dhe ju. Gjithë mirë, faleminderit. Ciao. Ja pra kështu. Por është vërtet ajo që thonë, që ka nga të gjitha nivele. Ka nga të gjitha nivele dhe ka për të gjithë njerëzit, se jo të gjithë i kemi rrogat e larta, jo të gjithë punojmë në ministri, kupton? Normalisht. Kështu që normale mund të kemi dhe buxhet pak më të reduktuar dhe mund të marrim jo junior suite, po mini suite ose baby suite, marrim baby suite, a? Ju përshëndesim dhe lëmë në shoqërinë e muzikës padyshim, mos harroni që jeni në shoqërinë e Boeing 104.6 në këtë udhëtim drejt Santorinit për të kuptuar ja në këtë rast edhe se sa janë çmimet e Santorinit, është një gjë që po normale. Jo, kapiten, se doja ta pyesja, po thoja që do më thoshet pastaj pse bën kështu si shqiptare, thash po rriurt më mirë. Kur e bëre ti thash më mirë. Është shumë gjë e mirë, për mua jam shumë dakord. Tani që e di. Oh my gosh. Sa më trëmbe, thash çan ndodhi. Jemi te ky hiti i padiskutueshëm i verës dhe krashi më i fundit me këngët. Jo, më duket se jemi gatruar o kapiten. Rikthimi, po pse s'është ajo që thonë? Jo, nuk është ajo. Po pse kush? Jemi me Aerosmith, The Right Doll për momentin. Pastaj janë Paramore. Okej.